I bindur se bashkëpunimi mes palëve është zgjidhje e dur për të çuar përpara reformat e kërkuara, ambasadori i Italisë në Tiranë Massimo Gajani tha se parlamenti është vendi i vetëm ku duhet që të përçohet ky dialog mes palëve. Ripeto che noi siamo Përsërisë që ne jemi në favor të dialogut mes të gjitha forcave politike. Parlamenti është vendi ku duhet të shprehet ky dialog mes palëve. Ne ftojmë të gjitha forcat politike që të zgjidhin një zgjidhje të problemeve mes mazhorancës dhe opozitës dhe të vazhdojnë këtë dialog të rëndësishëm për rrugën evropiane të Shqipërisë. Patjetër që ne nga ana jon do të bëjmë të pamundurën për të qenë mbështetës. Komisioneri Evropian do të vijë edhe në Shqipëri. Italia nga ana e saj do të bëjë të pamundurën për të mbështetur këtë iniciativë. Duke kujtuar se reformat e qeverisë do të marrin vlerësim nga Komisioni Evropian pas raportimit që do të bëjë qeveria shqiptare, Gajani përjashtoi dhe në të njëjtën kohë shpreh se nuk do të mendojë një tjetër jo për vendin, përsa i përket statusit në qershor. Escludo e non voglio neanche pensare. Së pari përjashtoj dhe nuk dua të mendoj një tjetër jo për Shqipërinë. Së dyti e kam thënë dhe më parë që të gjitha reformat që kërkon Europa janë reformat që kërkon FMN-ja apo organizmat të tjerë dhe janë në favor të zhvillimit të vendit, në favor të gjithë shqiptarëve. Këto gjëra i ka eksperimentuar edhe Italia në rrugën e saj zhvilluese dhe gjëja e fundit që mund të them është të vazhdohet në rrugën e reformave, pavarësisht nga një po apo një jo, 6 muaj para apo 6 muaj pas. Kjo është një rëndësi relative. E rëndësishme është që Shqipëria të vazhdojë këtë rrugë, pasi është një rrugëtim pozitiv konstant. Sjell rezultate ashtu siç ka sjell. Reformat janë të nevojshme pasi favorizojnë zhvillimin. Deklaratat ambasadori italian i bëri ndërsa mori pjesë në hapjen e konsullatës së nderit të Italisë në Shkodër, e cila do të quhet Pallati Italia. Më herët ajo ka shërbyer si konsullate mirëfillt, por për shkak të krizës ekonomike u mbyll për të rihapur me një tjetër funksion.